Nga fushata parazgjedhore kemi marrë vetëm premtime. Sado t'i përmbajnë partitë politike premtimet e tyre, storja në vazhdim. Minire, që qa po të them? Unë jam një djalë serioz, edhe këtu unë e kam plan programin tem, do më thonë që t'i premtoj gjitha kushtet e jetës. Do më thonë të unë nuk ka veç fjalë, po që ku kam unë edhe plan programin, cilën unë i përmbana këti plan programi. Do më thonë, në plan programin tim, unë të premtoj këto kushte. Neni 1, unë ta qes kafen ty, e jo ti mu. Neni 2, drekën e bëj unë, ose shkojmë në ndonjë restoran dhe hajmë darkë. Kurse neni 3, pasojnë pushimet, pushimet verore, pushimet dimrore. A janë me aranzhmane të plota krejt? Normal, normal. Mandej, pushimet verore do më thonë kuptohet noti, kurse pushimet dimrore skijime. E çka kam një rësi unë, në programin tim, unë e kam edhe pushimet pranverore edhe pushimet vjeshtore. Pushimet pranverore i bëjmë Paris, do më thonë Kulla Eiffelit, a dhe sa bukur është e tjere e tjere, kurse pushimet vjeshtore i bëjmë New York, gjetët, O, ku mam? Besoj që te unë keme pas veç fjalë të mira, as një fjalë të keqe nuk keme pas prej meje. Unë i përmbana plan programit tim. Ajdin, se di une, po besoj shumë pasurinë tane, edhe jam e privilegjume, mas pari që jemi këtë ambient, qysh po bën ujë, qysh shpirti romantik shumë është, edhe nana gjithmonë më ka thonë inshallah gjon princin e jetës, edhe besoj që unë taku. Besoj që unë jam qaj. Ej, une shumë kom qef si ambienti romantik, a që që ujë ku bëjnë te kom shpirtin romantik. Edhe unë jam që ashtu besoj. A një si jam, qysh është ti, krejt, unë jam as te, e. Ta ka thy shpirtin. Ti ma ke thy. Ku janë premtimet? Ti janë dreqi plan programet tua, ti janë dreqi nenet. Muare do të me tarë. Ku pushimi vjetor? Ku pushimi dimror? Ku është noti? Ku është skijimi? Ku Parisi? Ku është New York? Ku është dreka, darka? Atë të më thënë. Ka dole more çka ki? Ku janë premtimet? Oj loçk, aty unë kom premtime gjatë fushatës zgjedhore. Më t'ju.